E urna pra. Jo, nuk këtë pas që kërkove me një replikë. Faleminderit. Kryeministri është mirë me nejt, me i dëgju deputet, mos me ikë përgjësisë as këtu, as për veri. Prandaj ktheu, ulun karrik. Se që nuk e ikë edhe pe veriu. Pra, i nderuar kryetari i kuvendit Kosovës, kryeministri i Kosovës e ka një përhumbje të tmerrshme. Është një gjendje me gjasë dhe emocionale tron. Në një fjalim, na u drejtuat dhe na thot bondat kriminale kanë ikë. Do të kanë ikë dhe nuk janë aty. Nëse i hasëm, do t'i arrestoj. Në adresimin e tina dytë, del na thot policia janë në komuna sepse bondat kriminale janë aty. Pra, kjo është i përhumbur. Kjo është i përhumbur dhe kjo realisht është një situatë shumë tron. Ne jemi duke apo fundin politik të njeriu. Sepse fundi politik po i vjen nga jashtë. Po vjen edhe duke u sankcionu. As vetë si opozit nuk gjitha kësha dasht një fund të tilë një kryeministit Kosovës. Pavarësisht që jemi në taburet kundër ta dhe jemi në një skem politike që... Ju lutem, kjo ishte një replik, 2 minuta është replik. Mirë po, kjo gjendje e kryeministit i cili nuk ka vullnet, as mundësi, as guxim, me nai deri në fund të kësaj seance, me u ballafaçu me këta deputet të cilët kërkojnë përgjegjësi për një çështje që është nacionale, që është shumë e rëndësishme, siç janë problemet në veri, po është e papranueshme. Tu tregon se ky është në një situatë të rëndë, në një situatë të cilën ne është mirë me ndihmu me nxjerr sa më shpejt, sepse tashmë çështë kalon një kaos të madh në veri, ku s'kemi as sundin trendit ligjit, s'kemi as prokuror, as gjyqtar, i kemi polis në për oborët komunave, kjo që shtu ka me bo një kaos të madh edhe në Republikën e Kosovës. Sa më herët që ja sjellim fundin politik të njeriu, as më mirë është për këtë vend, edhe as më mirë është sepse largohemi nga kërstimet me sankcione që jemi duke i pas nga partneri në kryesor Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Vazhdojmë tash me grupet parlamentare aty ku e lam, në radhën e ka AK-ja, deputetja Time Kadriaj. Më gëmë një muë. Faleminderit kryetari kuvendit, të nderuar deputet, kryeministri vendit e pas ka një mision të shejt demokratizimin e Serbisë dhe besoj se do t'ja del sepse Kosovën e ne ka regullu e ka stabilizu e ka rahatu tash i pas ka ardhë radha me umor me Serbinë. Foli për shumë të vrarë e pjesën veriore dhe nuk harroj kryeministri me thonë se pikrisht njëri që ka qeni dënuar për krimin që ka bo në pjesën veriore të Mitrovicës, Oliver Ivanovicit i ka ngrit lavdota dhe ky është kundërshtimi me atë se çfarë po thot dhe çfarë po bën kryeministri i Kosovës. Shumë zhurm, shumë debate e shumë populizma po dëgjojnë këto ditë. Zhurma më e madhe po bëhet në për Facebooka, Instagrama, në TikTok se sa me fat është Kosova që ka një kryeministër të tillë i cili po shtrin sovranitetin dhe integritetin në të Republikën e Kosovës. E në anën tjetër, duke shohur e bullizuar të gjithë ata që s'po e përkrahin të madhin Albin e Vjosa, sepse këta që në kanë baba i kombit. Ju që po meri me portale me shorje, po me duket se kove të fundit pas keni parë shumë filma aksion. E që regjin e bënë regjisor të njohur si Albina e Vjosa, që fundin e bënë si pas dëshires, po që fundi s'po ju del mirë, po fatkesisht fundi s'po i del mirë as Kosovës. Po lufta e as konflikti nuk është ashtu si kurse në për filma, se ju se keni përjetuar me ngel në atësa e ngrit e të mos kesh ku të srehohesh, të ngelesh pa hëngër e pa pirë e me përjetuar halucinat.